Bushati. Çfarë ndodhi mendon ti tani se? Tani unë se tre gjyqtarë që tani edhe zoti agron te ideja që integriteti gjyqtarët me integritet tot. Ja, unë këtu s'jam fare. Jo, nuk është e drejta juaj mos t'jeni, por mendoj që aktin vetvete është një akt me integritet. Pastaj integriteti i tyre unë lidh me aktin, për këtë akt, për pjesën tjetër nuk e njoh, por mendoj që kanë kryer një s'kan marrë atë përgjegjësi për të qenë persona negativ në raport me historinë, sepse do ishte një akt historik vjelli. Unë si që tregove dhe atje ke ai sinkroni që dhe ti, unë kam qenë i bindur dherë moment në fund, bile si isha një intervist, ndërkoj që gjyqi zhvilloi dhe thash, nuk ka vull për Saliun. Por, sa po dola nga intervista, më merë dikush një reporter që ishte aty. Dhe më thot, ore, shof një gjithë të çuditshme, thot, është gjyqi parë për vulljen e PD-s që s'ka njeri nga ambasada amerikane. S'kishte, e? Nuk kishte. Do me thonë... Mos ka vendosur të vjetë ambasada. Do me thonë, puna është që kemi integritet gjyqtarësh, apo këtë herë u lanë gjyqtarët bëheni si që mendoni. Të menin integritet shumë, thoti. Po, se të gjithë kur jemi jashtë presionit, të gjithë bëhemi njerëz me integritet. Integriteti ka si njësi matëse kur përballesh me presion. Por, çfarë duhet të them me këtë, pse unë isha që vula nuk do të jepej PD-s. Mendoja që vula nuk do të jepej PD-s, sepse këtu drejtësia gjatë gjithë kohës është përdorur si një armë e rilindjes dhe Edi Ramës për të fragmentarizuar, për të shkatruar, për të shantazhuar opozitën. Dhe në këtë sens ja ka arritur kuptimin, ja ka arritur qëllimin vetë, e futi dy herë në dy palë zgjedhje, Partinë Demokratike pa komisioner, pa financime, pa komediatike, etjere, etjere. Tani, duket, dhe këtu unë nuk jam me gishtat lartë që ngrenë Agroni dhe kolegët e ti, duket sikur u vu drejtësia në vend dhe PD-ja kapi një fitore. Por po ta shohim në një kontekst më të gjerë, drejtësia e përdorur si levë e pushtetit i ka dhënë diçka pasi i ka marrë më shumë me dorën tjetër. Sot drejtësia në Shqipëri në raport me zgjedhjet ka krijuar dy precedente të tmerrshëm. Drejtësia të futet dhe të rrëmben kandidatin dhe nuk ta lë të betohet si në rastin Beleri. Ky është futja drejtësisë në lojë në dëm të opozitës. Kemi dhe rast në dytë. Saliu bë me vull, po Saliu do jetë një lider që s'do bëjt do të fushat, se është izoluar adhje në shpinë e ti. Ile, pra, pas pak ditësh në bas ligjit, nëse e zdel nga aty, nuk është as deputet? Jo, nuk ligji e ka të qartë kur është parë syë, edhe me vullnetin e ti, nërsa i pëmbahet peng, praktikisht. Dhe mund të vjoj tjetë. Do shtatë të dhe nuk e bëjnë se s'ka dhe... Nuk e bëjnë se... Nuk ka dhe e sapë se për 6 muaj bëjnë zgjedhje prapë, të marrë një njollë, të heqësh mandatin, ndërkoj që zgjedhjet, a i mandat dhe 6 muaj ka... Pra, nuk i dhe logaria e Edi Ramës të përdori drejtsin për një gjë që politikisht i shkon ati kundra. Por, pra, nuk duhet të gëzohemi se u vu një segment drejtsie se vula shkoj të i zoti, sepse me anë të drejtsis, pushteti dhe Edi Rama, sërish e kanë penalizuar opozitën. Sot drejtsia është bërë një faktor për ta futur në gara elektorale opozitën në kushtet pa barabarta. Dhe pavarësi se sot PD-ja reale është me vull, opozita është sërish në kushtet pa barabarta për të konkuruar, thoni po doni me bandën tjetër, së m'intereson shumë. Po, midis dy grupimeve të mirat, këqia, të ndershme apo të pandershme, njëri ishi favorizuar, tjetëri ishi penalizuar nga drejtësia. Kjo qëndron. Preq? Në? Kjo qëndron. Okej. Bushat, ti që me ndonë tani kjo partia demokratike me këtë zhvillim përcohet, apo... Forcojt brënda qërthullit vetë, por e katë pa mundur që të matet
me ramën që ka gjykatat, ka milionat, ka mediat, ka banditët, ka metamorfozën, ka policin, ka ambasadorët. Pra, do me thënë, qëfar do të bëj opozita, edhe sikur të te i kaloj vetë veten, është e dënuar të vuaj pasojën e demokracisë të munguar ku ne jetojmë. Prandaj në këtë kuptim unë nuk e kam parë fare me entuziazëm këtë punë e vulës dhe nuk e kam parë qoftë dhe si një sinjal të dobët që këtu kanë ngelur ca ishuj të copëzuar drejtësie. Tani kush ishte vërejtja ime për linjën edhe gjëja që unë do doja të diskutoj më shumë. Do me thënë, Sali Berisha mori vullën. Ne diskutum një ore gjysëm tu, që do bëj pas vullës, që do bëj. Dhe nuk ngritëm i pytje shumë thjesht. Ore në qëfar dreqë, apo në qëfar vëndit të dhjerë jetojmë, kur një gjë që e dinte gjithë bota, u zvarrit në gjykata dy vite. Dy vite sa. Pra, sepse ne dhe, ja drejtësia funksionoi, tre gjyktare me integritet atje, dhe i krijojmë njerëzve për shtypjen, se këtu, ore, që gjërat tje normale është shumë e mundur. Është totalisht e pa mundur. Një gjë që s'kishte buf, që nuk e dinte, që shumica ishin... Që po të lejnë diskutime më buf. Ja, kjo po të thotë që... Kjo është dirigjuar, po të thotë... Se përpiqimi ne kotë. Sipse përpiqen. Është dirigjuar, thotë... Pa mundur, s'ka... Ky proces është dirigjuar, thotë. Unë nuk po them është e pa mundur, po do me thënë... Sa po them, nuk... Jo, unë sa po thash një gjë, që kjo nuk duhet parë asë si suksesi më i vogël. Sa po tham që s'duhet eufori, besoj se kemi qenë shumë... Po, tani Bushati e kërkoj për sot, por kolegët e mi më bën me dije që ne 2 vjet e gjysmë, këtë gjë kemi folur këtu. Si u rëmbyë kjo vullë dhe pse po bëhet kështu? Ne kemi 2 vjet e gjysmë që flasim. Jo, tani ne pam një dhënie të papritur. Jo, s'kemi folur këtë, sepse sot u dorëzuan dhe mbrojtësit më të mëdhej që thoshin vula është këtu, po të shas kemi dëgjuar që ata nuk janë shumice, ata s'bën proces të rregullte, nuk i lë Amerika, nuk mundet shkoj vula kenon grata, nuk mund të bëjmë kuvënde anti-Amerika. Ka pasur njerëz që kanë mbrojtur në studio, ide që s'mund të bëj. Po të jende në arshme, ose po presin të tjertë. Nuk e morën vesh asë një herë a kishte proces të rregullt apo të shregullt, sepse gjykata thjesht nuk ka legjitimu ankimimin e palës tjetër, në i ka ra shumë shkurt. Shku që ajo është akoma e pas qaruar dhe su s'qaru kur. Për mu ka që një par regull, po gjukata nuk u shpre. Po Bacon. Një par regull se thosht e tjetër ku vënda anti-amerikane. Qa do bërë zotë tri dani, ndije dhe tila kështirën? Në grupin tonë, Ylli, kam lëkur të trashu, nuk e ndje la kështirën kolaj. Merë. Në grupin tonë, ka dhe një opcion tjetër që mund të bëhet dhe rekursi, dhe rekursi të vazhdoj pur në vetë. Rekursi në gjykatën tjetër? Po mund të vazhdoj një 2 vjetë, mire ka Bushati, se ka ki. Por dhe aty do mire të veshë e vërteta, sepse nuk... Mund të kemi dhe rekursi, thot. Dhe në rekursi fitoj Luli. Dhe pastaj në Strasburg fiton Saliu.